Një sfilat e veçantë për çokoladë është zhvilluar në Kinë. Disa persona kanë parë çokoladën jo vetëm si ëmbëlsirën e preferuar, por edhe si material për veshje sfilate. Zbukurimet të ëmbla dhe tatuazhet të shishme ishin përbërësit e sfilatës së modës World Chocolate Wonderland në Shanghai. Një modele tha se ishte pak nervoze, pasi kjo ishte një sfilat ndryshe nga të tjerat, pasi kishte frikën se ndonjë copë çokolate do të shkrihej gjatë performancës së saj. Ndërsa, një stiliste u shpre se ishte hera e parë që modelonte veshje për çokolate dhe ishte një eksperiencë shumë e veçantë, pasi ishte një mënyrë intuitive për të përcjellë një atmosferë gëzimi për të pranishmit. Një pjesë e mirë prej nesh jemi të dashuruar pas çokoladës dhe dim fare mirë efektet pozitive dhe negative të saj, por ama për ne mbetet një mëkat i vogël, u shpre në fund një modele.